Mëngjesit të shtunës ka kapur mbefasi politikën shqiptare, sidomos majorancën qeverisëse. I kanë mjaftuar tre fjali me 69 fjalë kryeministit Rama përmes Twitter për të njoftuar publikisht dorëheqjen e Fatmir Xhafajt, një prej ministrave më të rëndësishëm të kabinetit. Bashkë me dorëheqjen, kryeministri anoncoi edhe emrin e pasuesit të Fatmir Xhafajt. Pranova dorëheqjen e ministrit Xhafajt, të cilin e falenderoj për kontributin e çmuar. General Sandër Leshi do të sjellë një energji të re pozitive në krye të punëve të brendshme. Traseja është e shtruar. Tani duhet rritur shpejtësia dhe duhen arritur rezultate edhe më domethënse. Kjo është hera e parë që në 5 vite qeverisje kryeministri zgjedh të njoftojë dorëheqjen e një ministri nga kabineti përmes Twitter. Dorëheqja e Xhafajt ka kapur në befasi të plot grupin parlamentar socialist, disa prej të cilëve të kontaktuar nga Report Televizion thanë se ata nuk kishin as edhe një indicie që kjo mund të ndodhte. Madje, disa prej tyre u shprehen se lajmi ishte në kufit e të pabesueshmes. Presidenti Ilir Meta e firmosi dekretin për shkarkimin e Fatmir Xhafës nga detyra ministrit të brendshëm. Kaq kam mjaftuar që komentatorët politik përmes komenteve të tyre të hedhin në tregun mediatik një mori teorish konspirative për dorëheqjen e Xhafajt, ministri me anatemuar dhe i sulmuar 12 muajt e fundit nga opozita, njësoj si para arsi i ti, Sajmir Tahiri. Vet Fatmir Xhafaj, ministër ende në detyrë deri në